Kryer Republikani Fatmir Mediu është i vetmi politikan i cili ka vendosur të dalë kundër akteve të qeverisë në betejën ndaj pandemisë së koronavirusit, duke goditur në gjykatën kushtetuese vendimin e fundit që ndalon grumbullimin e më shumë se 10 personave. Sipas Mediut, ky ndalim cënon liritë garantuara në kushtetutë e dëmton partitë politike në këtë periudhë fushate zgjedhore. Mendoj që vendimi që është marrë nga qeveria për ndalimin e takimeve dhe tubimeve politike është një qëndrim i cili vjen ndesh, vendim që vjen ndesh me kushtetutën. Për faktin sepse krijon pabarazi politike në një kohë që jemi në një proces zgjedhor. Pavarësisht debateve për menaxhimin e pandemisë, askush përveç republikanëve nuk i ka kritikuar masat e qeverisë për ndalimin e përhapjes së koronavirusit. Nga presidenti Meta tek kryeministri Rama, lideri i opozitës Bashae deri tek Monika Krymadi, e cila për shumë kohë e ka injoruar virusin, të gjithë kanë shmangur takimet me më shumë se 10 persona. Aktualisht gjykata kushtetuese ka 4 anëtarë e mund të vendosë nëse kërkesa e republikanëve duhet apo jo të kalojë për shqyrtim në seancë plenare. Nëse gjyqtarët vendosin pro kërkesës, atëherë Mediu duhet pres plotësimin e kushtetueses për vendimin final.